jemi rikthyer, do të flasim për buxhetin që duket se ka sjell diskutime të mëdha në politikën shqiptare, aq sa edhe ditën e djeshme zotë Gazmend Bardhi të thoshte do të kthehemi në parlament të diskutojmë për buxhetin. Kjo solli pastaj edhe komentet nëse po ndalet apo jo mos bindja civile. Megjithatë nuk është kjo çështja, çështja është buxheti. Çfarë parashikon, ku mbeten pensionistët dhe mbi të gjitha me çfarë pajtohet ose jo opozita në këtë plan qeveritar, do themi. Projekt buxheti 2025-s nuk adreson skemën finale të pensionit apo bonuset që planifikohet të jepen. Pasi jemi në proces, kur të kemi formulën finale, ne mund të ulemi të rishikojmë buxhetin e shtetit. Kjo ka qenë deklarata e dhënë në ditën e djeshme nga ministri i financave zoti Malaj në Komisionin e Ekonomisë. Dorian Teliti është me mua në studio, Olti Rumbullaku, faleminderit Olti. Faleminderit Dorian. Brenda Gjulameti, deputete e Partisë Socialiste, gjithashtu është në një lidhje direkte me ne. Mirë, për pak qasë do të përshëndes edhe Blerinën. Do më lejosh Olti tanis me Dorianin, duke qenë se kam parë një reagim të tin lidhur me buxhetin. Çfarë nuk shkon? Përveç se diç do nisësh asgjë. Çfarë nuk shkon në buxhetin? Shikoj, së pari çfarë është buxheti? Buxheti është instrument, nuk është objektiv. Objektivi i cili është mirëqenia e shqiptarëve, rritja ekonomike gjithëpërfshirëse. Ku gjithë ne vit pas viti të jemi më mirë. Të jemi më të shëndetshëm nga ana financiare, të jemi më mirë nga ana ekonomike, të jemi më të mirëqenë dhe biznesi të jetë më i fuqishëm gjithnjë më shumë. Ky projekt buxhet, i cili është prezantuar tashmë, ai adreson sfidat që kemi neve sot. Ai adreson sfidat e varfërisë, ku 46% e familjeve shqiptare pas Eurostatit janë të varfër. A adreson faktin që 790.000 pensionistët shqiptarë me zorë ngrysin javën e muajin. A adreson faktin që shqiptarë, bizneset shqiptare, 10 mijë bizneset shqiptare paguajnë prej vitesh taksat më të larta në rajon. A adreson faktin që prodhuesit shqiptar kanë falimentuar me qindra, sidomos gjatë vitit fundit për shkak të euros dhe kërkojnë ndihmë, ndihma tyre nuk u jepet dhe po falimentojnë dita ditës. A adreson faktin që fermeri shqiptar në vend që produktet e veta të prodhuara ti vendosin në raftet e marketeve, supermarketeve, i hidhato në kanale të rrugëve shqiptare, Ama adreson faktin që fermeri shqiptar vazhdon të jetë fatkeqësisht për vitin e ardhshëm, më i nëpërkëmbërin në rajon, fermeri më i përbuzur në rajon. Me temi të pensionet. Sepse vazhdon të ketë akoma subvencionime të më të ulta. Pra problematikat, buxheti dhe thuhet buxheti më i madh. Çfarë është buxheti, thotë buxheti më i madh? Po, më i madh. Patjetër vit pas viti buxheti rritet, është normale. Por buxheti nga e merr furnizimin e vet, nga e merr paratë e veta. Rritja e parashikuar në prodhimin e brendshëm bruto prej 3.9% është deklaruar si më e madhja në rajon. Është reale kjo apo shumë optimiste? Çiko, atëherë, së pari një herë nuk jemi në kohë krizash. Potencialet e ekonomisë shqiptare të vlerësuara nga ekspertë majtë të djathtë, të huaj, vendos e kështu me radhë, është në nivele 6-8%. Fakti që viti aktual 2024 pritet që të ketë një rritje prej 3.9%. Sipas vetë qeverisë shqiptare në të dokumentet dorëzuar. Dhe rritja vitin e ardhshëm do jetë po 3.9%. Sipas vetë dokumentet dorëzuar do thotë që qeveria shqiptare vetë parashikon që asgjë nuk do ndryshojë në rritjen ekonomike, në performancën e ekonomisë. Por ama në anën tjetër, kur ne themi buxheti më i madh, do thotë që bëjmë pyetjen, nga vi parat e këtij buxheti më të madh? Është 8.2 miliardë euro buxhet apo jo? Nga të cilat 7.6 miliardë euro do na merren edhe gjatë vitit me taksave që paguajmë ne. Taksa paguën e qytetarët, taksa, tatimet, tarifa dhe kështu me radhë. Dhe 600 milion euro tjera do merë manë të borgjit publik, manë deficit pra borgjit publik, që do merët po për sëri në emër të shqiptarëve dhe paguën po prapë ne. Pra kur ti thua buxheti më i madh, nuk është arritje. Arritje cila është? Që ai buxhet të përkthehet, e përsëritet, përkthehet në rritje më të madhe ekonomike, që fatkeqësisht nuk përkthehet, të përkthehet në rritje më gjithëpërfshirëse, pra të prekë gjithë qytetarët që fatkeqësisht nuk përkthehet, por dhe më rëndësishmja, të më japi mua përgjigje ose të paktën të më adresoj, se për zgjidhje ndoshta nuk mjafton dhe një viti vetë. Po filloj adresimin e zgjidhjeve të hadhe për dhe problemeve. Dhe sot problemet janë: 1, përsëris, varfëria ulur këmbëkryq. Biznesi supermarket, e cila nuk po lulëzon, përkundrazi po vuan ditë ditës. Janë statistika zyrtare të vetit statit. Dhe më radh. Ke sektorët të cilët janë të braktisur, ke arsimi, shëndetësi, mungesë ilaçeve, shkolla me dyturne, fakti që arsimi dhe shëndetësia është më e fundit. Shqipëria, fatkeqësisht në rajon, e jo më në Europë. Pra jemi një vend i cili aspiron për të integruar Bashkimin Evropian. Jemi një vend i cili takson shqiptarët, takson biznesin dhe fund fare shërbime Olti? Dhe një jetesë më të mirë shqiptarëve dhe shqiptarëve nuk është shua për në topë. Përkundrazi, një buxhet më i madh në shifra, por që nuk përkthehet në produkt. Dekord. Dhe një jetesë më të mirë është kosto shtesë për shqiptarët, nuk është arritje. Është kundërta. Reale dhe çfarë ka eksagjerim? Po më thua për ato që thotë Britani, a thotë më përgjithësi për buxhetin. Përgjithësi për buxhetin, Tani,
Dorian, nuk është se ka gjë në dorë momentalisht tek për të gjithë. Bëhet për një paktën është vëdre, bëhet fjalë për një konsolidim të gjithë politika fiskale që kanë ndodhur gjatë gjithë këtyre viteve, që do të thotë që politika fiskale e re ose ndryshimet e reja nuk janë ose janë minimale, por gjithë efektet atyre politikave që janë bërë gjatë viteve kanë sjell rezultatet e vitit aktual edhe rezultatet e prishme të vitit të ardhshëm. Kuptohet, në qoftë se flasim për shpenzimet, jemi në përfundim të reformës pagave. Pra patëm një reformë shumë të madhe pagave që ka ndikuar goxha në buxhet. Në qoftë se shihni shifrat, po flasim diçka ka qenë rreth 80 miliard lekë ose 800 milion euro. Dhe tani është mbi 1.25 miliard euro. Cilat vite referohesh këto shifra? Po flas për para 2 vjetësh. 800 milion para 2 vjetë, jo nuk ka qenë kështu. Tani, unë vendosim shifra në tabelë, si janë shifra në tabelë, mundësisht. Tani, unë po flas me shifra që janë në relacion. Pra, efekti i politikës ka qenë rreth 40 miliard lek. Pra, për shumë vite, politika pagave ka qenë që rikonstrukton të pagat... Si, jo, pëse nuk pajtoni për të shkuarën? Se nuk pajtojnë të këshifrat e të shkuarës. Jo, për mua shifrat ka qenë 85, pa përsi se që mund të thotë Doriani, po për shumë vite ka qenë në ato një vjetë. 20 miliardit dashurolti, ishte efekti 4 vjeçari politikës pagave, që filloj që 2022, me 23, 24 dhe 25. Qo se mund të ndimoj regjia, politika pagave ka qenë dikut e 35 miliard lek, tani këto janë të 2004-2005, po u flasë vendër për pagat. Nuk ka qenë një politike letë, sëpse është njësur me disa nivele, pra kanë qenë pagat e administratës mesme dhe të lartë, tani këto vite pas pagat e profesionet, ndryshme mësus, policë e tjerë, po së dëmos edhe të pushtetit vendorë. Dhe gjithë kjo politikë, pa tjetër, me sa mund të ndajmë ne, nëse mund themi që para 3 vjetëve, nëse më thënë që nga 2021 shi e për para, pa tjetër ka pas një loj rritje relativisht të më të qëndësishme të pensioneve në raport me pagat. Pagat ishin të stagnuara për një periudhë gjatë. Ndërsa, këto 3 vite, ka një politikë shumë të madhe, ose të ndjeshme të rikës pagave, që sonë një rritje të konsiderushme pagat në sektorin pa tjetër, publik, por posilën efekte dhe në sektorin privat. Dhe një rritje modeste mund të quajmë të pensioneve. Dhe kemi shifra tani, diçka, në që se më parë pagat ishin në rrëthë, dhe temi 1-2 me pensionet, anë i pagat janë në nivele redivisht të aferta me pensionet, që se unë shofë shifra, tu në 127 miliard janë pagat, në 192 miliard janë pensionet. Nga në tjetër pensionet janë gati 2 miliard euro. Pra është një shifër shumë e konsiderushme për bugjetin. Po flasë është gati qëreku i parave që... Po flasë për premtim, apo për fakt? Jo, si shifër totale. Si shifër totale është në 192 miliard. Një pensionist sa mërtë dhe sa mërtë? Dhe sa e keni rritë ju dhe në të vite? Unë po më drejtojë shumë. Nuk e di se sa mërtë zotë, nuk di sa që është pindime. Unë nuk jam pjesë... Një pensionist, kur shena gjone e veta gjithë thotë, nuk e di se sa paguat. A i thotë, sa marun pension për të paguar faturën e dritave, faturën e ujtë, për bler buk, djath, vez, qumësh, dhe të paguar faturën e ilaceve. Sa e mërtë në vitin 2013, dhe sa e mërë sot në vitin 2024, përfshirë dhe rritin indeksimin, fali që u bë, në këshë nga një të tori të viti. Merte, havin i statin, 120.000 lek merte me satarisht, atëherë, sot mërë më pak se 188 rarisht, po të pëthemi 190.000 lek. Me i rritje, bëj e rritje, është më pak se 30% rritje. Mërë pensionet që ka vetë, nuk po flasim në njërë specifike apo me satare, po flasim me një situatë e cila për pagat nuk ka qenë aty ku duhet, por këto 3 vite, nivelli pagave në sektorin publik është rritur në mënyrë konsiderushme. Me sa përqind? Tani, ajo është një skem e tërë, ka nivele nga 20% dhe në 20%. Jo, ka mbaruar rritja, pra, me sa tarish po flasim. Një punojës administratës publike, sa përqind para më tepër merë? Sa para më tepër merë në gjithë në vetë? Fondi total, unë e shok këtu, fondi total është rritur pak të në 20%. Por sa para merë më tepër në gjepin e vetë? Tani duhet të flasësh për nivellet caktuara. Pa thëmë unë pra. Po. Hapin dhe shifat në statit. Pagat janë rritur nga 20 dhe në 20, mërë e mesatarën 30%. Dhe rritja përfshirë dhe 2 rritet e kaluara, vitin 2017 dhe vitin 2021, pagat e administratës publike janë rritur më pak sa 20%. Tani, realiteti është në 11 vite qeverisës aktuale,
Pagat administratës publike janë rritur me 40%, marim ekstremin, ta ta frym. Ora 50%. E shtojmë akoma edhe më tepër, japi edhe bonus 10% tjera. Çmime tash që përballen ta punonjës të administratës publike, se unë para në xhepin tim, nuk e hap dot. Duhet shkojnë treg, në dyqan, ta përkthej, ta këmbej me madha dhe shërbime. Kur shkojnë dyqan ama unë, si pas instatit, pas shifrave zyrtare të instatit, që unë ne kemi kontestime tona, po marim shifra zyrtare, çmimet janë rritur 70-80%. Ndërkohë, po thysh produktet dhe çantat, shportës bazë ushqimore, që është djathi, veza, buka, gjalpi, sheqeri, mielli, çmimet janë rritur 2-3 herë. Pra, kur ti thua, unë kam rritur pagat, zotri, është politikë e cila ju, fatkesisht, Partia Socialiste i qeverisit, Partia Socialiste, më falni, do dali pasaj zonja Gjulia Meti e mbron vetë, Partia Socialiste ka dështuar, pse? Sepse na shet një buxhet më të lartë, i cili mbushet nga para tona, po nuk na kthen edhe mbrapsh, na kthen edhe më pak madje. Pra përveç se na fusin duar në xhepat e qytetarëve, të konsumatorëve, me ato taksat e tatimeve, dhe sipërmarrjes me taksat më të larta në rajon, në vend që të na i kthejnë atë me mirë menaxhim, të na kthejnë me vlerë plus, na kthejnë atë me minus, dhe kemi dalë të humbur. Pra më pak para në xhepin tonë se taksat janë arritur, dhe më pak shërbime dhe më pak, le të them, produkte dhënë nga struktura shtetërore, pra ato para që neve na kanë marrë. Pensionistët janë akoma dhe më keq ndërruar. Pensionistët janë akoma dhe më keq, se pensionistët, ndryshe nga ne të tre që jemi përfaqësues të shtesës mesme, konsumojmë si produkte bazë, po konsumojmë edhe produkte tjera. Sa ata? Pensionistët vetëm produkte bazë. Ata vetëm bukën masive, nuk njohin lloj bukësh tjera ata, bukë masive, gjalpin, sheqerin, edhe gjalpin është margarinë fakisht, çumshin me çmimin më të lirë të mundshëm tek, pra ushqimet bazike, po të shohësh, ka qenë një kuti gjalpi 50 gramë shumë për para, ka qenë 550 lekë. Po, tani është rritur, po. Sot është 1300-1400. Po bëjë llogaritë, është rritje me 2.5 herë. Ndërkohë pensionet, çfarë ka ndodhur në këto 11 vite me pensionet? Sepse unë duhet të flas me shifra konkrete, më falë Olti. Çfarë ka ndodhur me pensionet? Ja rritur me satarish 27-28%. Kjo është rritja. Dhe bën aritmetikën, në çdo 100 lekë pension që ti kishe përpara, të kanë dhënë 28 lekë tjera, 30 lekë të tjera. Ndërkohë që çmimet janë rritur me nga 2-3 herë. Pra si jeti, je më mirë, apo je më keqë? Pa i hyrë pasaj logaritës të ilaqeve, dhe të listës rimbursuse që ndryshohet mes drejtarë. Që ne dim shumë i të tërë kemi pensionista në familje të tëra. Më lejo vetëm ta di gjitha kohë që të përkutë të se ndërprem. Êshtë diçka që da them, unë po e them si ekonomisë, sepse kuptohet, Doriani është përfaqësues politike dhe ka... Fola gjithë një sekundë. Do shta ka nevojë dhe të ngrejë zërin, unë nuk të moment që jam përfaqësues politike. Unë me unë është realitet, se në këtë rast tani, flasim... Sërse vetëm Pa tjetër, nuk e di tani se po përdorim krahasimet ndryshme. Në qëfë se flasim për inflacionin, përveç periudës Covidit, në Shqipëri nuk kemi pas periudat inflacioniste. E jemi nga vëndet që kemi inflacionin më tullet në rajon për këtë zë. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe të paktën unë e shohë si një reagim në kohë i qeverisë të 3 vitet e fundit, ishte fakti që pagat ishin të domosdoshme për të rritur edhe për të ullur prijet për emigrim. Në këtë rast, ajo që normalisht i shërben ekonomisë, janë të punësuarit. Paga mesatare, për të? Të punësuarit. Të punësuarit dhe që sillin paga dhe që sillin edhe kontributen. Në qofë se ne do shohim në shifrat e të ardhurit, se cili është zëri që është rritur më shumë të vite, për shkak të reformave, pa tjetër vjen drejt për drejt nga punësimi, janë kontributet për sigurën shoqërore. Në shpjegosh vetëm një gjë altë të lutem, se të ndërpreva logjikën, se ti po flisë për pagën. Kjo nuk është çështje e vërtetë. Tek. Sepse keni marrë pagën minimale, zyrtarë të deklaruar 220 mijë lekë vitin 2013, dhe sot është 400 mijë lekë. 54% e efektit të rritjes kontributeve vjen thjesht nga fakti rritjes zyrtare me VKM të pagës minimale. Po patjetër pagën. Juve keni problematikën, juve qeverisë keni problematikën e informalitetit. Ju me qeverisë keni marrë deri sot 4 aksione policore, dhe nxorët polici dhe ushtri, mbani mend, dizhë polici që dhunon të biznesin, dhe në fund fare çfarë bët? I dha taksidarëve tuaj. Çfarë viti po thua? Në vitin 2014, në vitin 2016-17, në vitin 2019-20 dhe vitin 2022. Ja 4 aksione tuaj policore zyrtare të qeverisë socialiste. Dhe të 4 aksione çfarë bën? Nuk dhan thjesht produktin për ato punë të javë që ishte aksioni, u fut frika. Dhe pastaj çfarë bën? I dhan taksidarëve që shkonte si Dorela, të biznesi, i dhanë fuqi që të merte më tepër aferë, të bëndë më shumë afera korruptive.
Nuk i merrte më 50.000 lekë atë dyqanit, i merrte 200.000 lekë, 300. Se dyshe thot, ke shtetë mrapa, është transparencia. Pra, kur flasim për rritjen e sigurisë shoqërore, patjetër ka patur rritje të punësimit të zyrtar, pra përmirësim të situatës së detajit, por ama 54% e efektit vjen thjesht nga rritja e pagës minimale. Çfarë ndodh? Nëse flasim realisht për pensione, çfarë ndodh? Ne, tani, pensionet, kemi, indeksim apo rritje, këtë më sqaro njërë? Tani, unë sa e shoh, është duket sigurisht një farë indeksimi, sa e shoh tani. Po, pra, për tjetë, bugjetet janë dinamik, bugjetet edhe gjatë vitit ndryshojnë disa herë. Ky është një bugjet fillestar i shtetit. Ajo që duhet të them është pensionet aktuale janë një akumulimi 30 viteve, 35 viteve, të gjithë atyre mos funksionime të sistemit të deklarimit pagave në Shqipëri. Pra, në qëfë se një pensionist sot merë një pension 200.000 lekë vjetra, e merë të pension sepse gjatë viteve atë pag e kanë nëndeklaruar ato biznese, e kanë deklaruar në nivel minimal, ose shpesh nuk e kanë deklaruar fare. Nuk kemi më në këtë situatë, po pa tjetër që të marrësh pensione më të larta, edhe kjo situatë që është aktuale duhet përmirësohet më shumë. Të duhet të temë, pra një pension që një pensionist falë që del tani këtë vit pension, një punësuar që del të vit, atjetër që merë pension shumë të lartë në qoftë se i ka pagat e deklaruar në mënyrë të rregullt. Këtë gjë po e kuptojnë ata që janë afër moshës pensionit. Po këtë gjë nuk e kishin informacione plot para 10 vitesh. Nuk e kishin informacione plot para 15 vitesh, ku një numër jashtëzakonshëm të atyre që tani janë 70 apo 75 vjeç, po flas që kanë dalë pension para 5 apo para 10 vjetësh, i pjesë e madhe viteve të punës tyre ishe pa deklaruar apo ishe deklaruar në paga minimale dhe përpasoj për shkak lidhjes pensionit me pagat e viteve të fundit, pa tjetër që ky pension del në nivele shumë të ulta. Pa tjetër që këta që janë 75 vjeç tani informojnë ata që janë 60 apo 55. Çka, ky është një moment shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Tani projekt buxheti për vitin e ardhshëm është ndoshta më thelbësori dhe është dokumenti më i rëndësishëm i çdo qeverie në një vit kalendar. Tani më shpjegoj, në rast se Dorian, çfarë ke kundër këtij projekt buxheti në rast se kalohet edhe votohet edhe gjithçka tjetër? Atëherë, siç e thash edhe fillim fjalës time, tre pika kryesore, mos më thuaj që është shumë prafria këm kryqet tjerë me radhë. Tre pika ku duhet ndalë. Buxheti është instrument. Atëherë, ky instrument që është buxheti, që do na kushtoj shqiptarëve 8.2 miliardë euro. Se nuk i kushton qeverisë, i kushton shqiptarëve. A më hap mua vende pune? Nuk flet fare. Po sa, nuk hap flet, po sa vende pune hap, nuk flet fare, po ç'është dokumenti, nuk flitet fare që kjo Shqipëri, ky projekt buxhet do ndihmoj në hapjen e 5, 10, 20, 5200, 100 vendeve të pune, nuk flitet fare. Se si ky projekt buxhet do më luftoj mua atë plagën e madhe të shpopullimit të Shqipërisë, prap nuk flet fare. Se këj budget do më bluftoj mua varfërin e ullur këm krysh, për sëri nuk flet fare, por ama këtu janë ca shifra që flasin. Për vitin e ardhshëm e nderuar, kryeministri Rama, është lëvizje ti politike, është në drejtën e ti, të bëj politikë sa doj, ka ndërmarë të takimet e veta me pensionistët. Dhe i thot, do bëjmë skemin e rejtë shtyrisin pensionet, e thot, a bëjo. Me, sa ollëtja të është indeksin? Budgeti ka diçka, më thëmë, premtimet ka diçka. Po si kuantifikove në para, t'ja pësh parat, asgjë nuk realizohet. Vetëm cigareve i rritë e i qmimi. Vetë, shiko, cigareve, së pëse do të devjojmë, dhe cigaret, është bërë kalendari që tu e tre vide më parë, rritë e qmi aksiz e shdo vitë. Êshtë miratuar para 50, kalendari 50 qarë. Edhe hynë fuqia, të nuk e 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 pensionistët vitin arë për rritin e pensioneve, rritin e reale, ka zero fonde. E thot vetë qeveria, nuk do bëjmë rritin e reale pensione, që shkryuar kjo. Do bëjmë vetëm indeksim, thot, në tetor të vitit 2025. Dhe ka planifikuar 16 milion euro për indeksimin e pensioneve, në ato normën inflacionit 3%, për 790.000 pensionistët. Ndërko, nga tetori që jemi nëntori që jemi sot, dhe e në tetorin tjetër, që mi e bëjmë punë e vetë, të gryen. Po do kujtohemi tetorit, pa rritin nuk do ketë. Kërmisin më bitë demagogjisë, sa dojnë të rizot të në rrisë pensionet. Kur ka të bugjeti që ka siel, nuk e ka reflektuar të gjë. Dhe bugjeti është shpreja në shifra e objektivave dhe politikave qeveritare. Në anën tjetër, qëfar ndodhë? Po nuk është se kam se jam u kundra, sepse ky, sepse kjo e ndërruar. Me dhe zotin Braçi indeksime kam dëgjuar. Pikërisht, pikërisht, edhe unë e vlerësoj zotin Braçi që dihet pak të ngritis zërin dhe tha, që po talë me pensionistë, duhet të rrisim vlerën. Duhet të thotë një e themi, duhet të thotë ata mazhorancës. Sa ata e kanë kartoni fuqi plot. Po pra, për nga e thëna në të bërë,
është në mes i qeverisë tërë. Është në mes i qeverisë tërë. Dhe fjalën. Atëherë, 16 milion euro. Ndërkohë, pse neve quajmë këtë buxhet të llokmave, të mëdha, për interesat qeveritare dhe thërrimet për shqiptarët? Se 16 milion euro nderuar, që jepen për 790.000 pensionistët, ndërkohë vetëm për portin e Durrësit, që në portin e kemi sot, po vendosi qeveria t'ia japi privatit dhe të bëj portin e ri. Sa jepen? Në këtë vit, neve na ka kushtuar aktualisht 2024 98 milion euro, vitin e ardhshëm 147. Pra ti thua parat janë? Parat janë, po patjetër që parat janë. Jo për ta bërë Shqipërinë si Zvicra, kam thënë studentët tënde, po për ta bërë Shqipërinë në vend normal për të jetueshëm, parat janë. Më jep mua 16 milion euro, ndërkohë porti i Durrësit 9 herë më tepër. Vetëm vitin e ardhshëm 147 milion euro. Më jep mua 16 milion euro për indeksimin e pensioneve për pensionistët dhe më jep mua 143 milion euro për kontrata koncesionare PPP që gjysma janë në SPAK. Si është e mundur më zonjë që sot marr inceneratori trans nuk ekziston. Punë më vetë ata vazhdojnë ta paguajnë. Po ke kontratën e sterilizimit, e cila është në gjykim, nuk është asnjë hetim, është në gjykim. Dhe vitin e ardhshëm do marr 19 milion euro. Më 1.5 milion euro më tepër se çmëra aktualisht të vit. Ajo po gjykohet, është thënë, me vendim gjykatës që është afere pasë klientelistë dhe korruptive, në vend që këta të rishikojnë kontratën, me mundësinë anullimin e saj, sepse mjafton vetëm kaq që është gjykim për ta anulluar. Ai besoi se kjo do votohet, se ata kanë shumicën në parlament. Fakti, shikoj, edhe ligjet kohën e Verhoxhës votoheshin. Mirë, pra mirë. Edhe kur vareshin njerëz, vareshin me ligj, po ishte pa drejtë. Dhe ne këtu nuk po diskutojmë do votohet apo s'do votohet kuvendin e Shqipërisë. Kuvendi i Shqipërisë do votohet, se ka eksperiencën e vitit kaluar nderuar, që për 7 minuta pas të diskutimit kaluan për 313 sekonda. Për 7 minuta kaluan kuvendin e Shqipërisë. Ose ti mendon që janë kapacitetet për të rritur pensionet dhe jo për të indeksuar? Miratimin e buxhetit. Kështu që thash pra, emergjenca kryesore këto vite ishte rritja e pagave. Patjetër që rritja e pagave në masë të gjerë për gjithë sektorin buxhetor, pa tjetër që me sa duket, jep reagime edhe tek pensionistët, sepse normalisht bëhet fjalë për familjet për bashta që ka dhe kush punon në administratë publike, një tjetër është babaj ose nëna që është pensionist. Dhe kjo të regon pa tjetër që efekti i rritjes në këtë rast të pagave ishte psikologjik, jo vetëm ato që marrin të paga, pra që e ndjenë vetën më mirë të shërbyer nga këto paga, por edhe për pensionistët të cilët normalisht kërkojnë një lloj trajtimi rritje të ngjashme. Kështu që në këtë rast unë shpresoj shumë që kjo politikë e pagave patjetër do të japë më shumë rezultate edhe në mbledhjen e të ardhurave për kontributet për sigurimin shoqërore, ndoshta edhe pas kësaj fushatës që përmendet Doriani e jep pak në mënyrë agresive, po fushata edhe informimit me bizneset për deklaruar më shumë kontribute. Njësa s'është po thotë. Patjetër, është shumë e rëndësishme. Mënyrën si ta thot pastaj e ka të vetën. Sepse i jep mundësi pastaj për të pasur edhe më shumë pensione. Ne nuk e dimë se sa mund të jetë kjo mundësi në vitin e ardhshëm, por unë ju thash që përgjithsisht investimet publike janë të dukshme aty, nuk kemi ndoshta për vitin e ardhshëm nuk do kemi element surprize në investime, kështu që nëse ka më shumë të ardhur, nëse ka sidomos më shumë të ardhur nga kontributet, unë besoj se mund të ketë hapësirë edhe për një paketë të rritjes pensioneve. Do kemi mundësinë, më njoftojnë nga regjia, madje edhe isha duke lexuar me vëmendje mesazh, zonja Gjyla Meti vjen të jetë në komision dhe ka të pamundur të shkëputet. Do më japësh fjalën Dorian, do jesh në një panel me zonjën Gjyla Meti javën e ardhshme në studio për të folur për buxhetin, sepse ajo kishte më shumë dëshirë një përballje me të face to face. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Kënaqësi Olti. Faleminderit. Jemi korrekt me kohën, besoj Olti, ose kishte një agjendë ngarkuar.